Punimet të cilat janë bërë në përforcimin e rrjetit elektrik nga ana e Cedis në komunën e Uçinit janë investime të mëdha të cilat kanë zgjidhur problemin me furnizim me energji elektrike në shumë zona të qytetit, ku me vite të tëra kanë pasur problem. Ajo që bie në sy është riparimi shumë i dobët i kanaleve që ka hapur Cedis për shtrirjen e kablove toksore. Ka pjesë të qytetit ku arnimet janë bërë, thënë populloqe Shkeleshko, por i pari komunës Loron Rekic shprehet se nga ana e komunës, Cedisit është nisur një vërejtje ku kërkohet që pjesët e gropuara dhe të asfaltuara në mënyrë jo adekvate të asfaltohen përsëri dhe të bihen në gjendjen e mëparshme pas përfundimit të sezonit veror. Është mire që janë gjitha ata gropimet janë asaktu. Ne i kemi dhonë Cedisit një farë një vërejtje, i kemi dhonë që ti asfaltojnë edhe ma mirë këta pjesë. Mirë po, njërës tonë janë asisoj që gjatë asfaltimit kanë shku me ujë dhe natë nërë asfalt i bjenë poshtë dhe i ka ardhër të gropimi aty në vendeve. Besoj dhe shpesoj që mas verët, se tash ka kohë, sepse punimet janë rrëpsisht në lume prej me 15 qershorit, ku disa kontraktor, disa si përmari, e nërojnë mirë, po disa se nërojnë. Ne do të marim masat matë rigoroze që ti në lojmë edhe atë që mos bëhet punimi gjatë sezonit vërë. Cedis në komunën e Ulqinit kanë investuar mbi 2.500.000 euro në ndërtimin e në stacionit 35-10 i quajtur Ulqin i Ri, i cili do të zgjedh problemin me furnizim me rrymë elektrike në 25 vitet e ardhme, shprehet kryetari i komunës Loron Rekic. Cedisi ka investuar përmi 2.500.000 euro në këtë ndërtimin e transacionit 35-10, i cili është i quajtur Ulqin i Ri në Ulqin, dhe i ka bolla këto në 10 kV, i ka bolla gjitha atë rjetët 10 kV, të cilat janë për disa transacione 10-04 në qytetin e Ulqinit, gjithësisht në zemër të Ulqinit. Dhe më tonë kështu që si mas menimit tëm, sepse njohat atë punë shumë mirë, se kam qenë drejtor disa vjetë në nërmarin gjithësisht në elektroekonomin e Ulqinit, në elektrodistribucion, besoj që për 25 vjet nuk ka nevojë që Ulqini, qendra Ulqinit të me kapacitet të rrëmës elektrike, me kvalitet të rrëmës elektrike nuk ka nevojë ma për përshtrimin aty në kapacitetet. Edhe pse janë bërë këto investime, është një pjesë në fushën e Ulqinit që daton nga viti 2008-2009, që kur është ndërtuar ura e Port Milenes, ku gjenden lokale, objekte hoteliere dhe shtëpia, akoma janë pa rrymë elektrike, problem paraqesin, ekspropriimi i pronave, procedur kjo nisur shumë herët. Daton qish në vitit 2008-2009, kur është ndërtuar ura, urën vërtet në Porto Milenes, aty kemi një problem se një lagje e cila është të ndërtu edhe cila është me plan të ndërtu në fushë të Ulqinit ka me të parën. Kemë të ndëtu disa herë që të qilim kanalet edhe të pëmënoj elektroekonomia edhe të vendosë kablat në toksorë të cilat i furnizojnë të atravësacionet të cilat do t'i furnizojnë këto shpenzusë. Kështu që kena pak problem aty me disa familje të cilat është fillu ekspropriimi i tokës, mirë po nuk është kryjë dhe në fundë. Dhe më thonë, ku ishtë qëllimi? Dhe më thonë, procesi i ekspropriimit ishtë në procedurë, për ekspropriim egziston mjetet e caktume në Ministrinë e Financave, mirë po advokati cili i përfeqen atë familje dhe njërës të cilët i përkasin asaj familje nuk kanë drejt që për një gjarë që nuk ka shkryu për 8 vjetë
me e kry për një ditë. Do më thanë, ata kanë dhënë një ultimatum që për mu nuk është mirë, sepse pa marë parësysh e gjithësën zona të rrugët, po mënoj aj zona rrugore që ishtë, dhe 9 metrë, 7 metrë, dikun prej të në rrugëve regionale, është një mësmërveshje në mësë të prënarve dhe cedisit, besoj dhe shpesoj që shpejt do ta zgjerim këtë problem, sepse komuna bile nuk ka pjesë, nuk merë pjesë në të problemet, por ekzistojnë probleme gjithësore që të cilat do të më kry, ashtu si duhet edhe për mu, do më thonë, do të më qenë në dobitë të këtë në qytetarëve. Edhe Ministri i Bujqësis, i Malit të Zi, Milutin Simovi, që preku këtë qeshtje, jam i kënaqur edhe me investimin që ka bërë Cedis, i cili do të jetë i rëndësishëm për qytetarët, por nga ana tjetër kam pasur rastin të dëgjoj se edhe pse u vendos kabina dhe u ndërtua nën stacioni, i gjithë procesi vuan për arsye të mosmarrveshjeve të pazgjidhura pronësore, gjë që është e papranueshme për investime të tilla, tha Simović. Raduje me ulaganja koja je realizovao ovaj energetski sektor Cedis na prostoru opštine Ulcinj, ali ponovo zabrinut zbog situacije koju imamo na terenu. Već realizovane velike investicije, podignute trafostanice, najveći dio kabla položen, ali to ne može da osjeti benefit lokalno stanovništvo i lokalni preduzetnici, zato što se pojavio neki imovinski problem na nekoj trasi možda od par desetina metara. Eto, o tome govorim kad kažem da treba jedan angažovaniji odnos da se takvi i slični problemi blagovremeno preveniraju kako ne bi nakon takve investicije imali takvu situaciju. To traži jedan odlučni odnos, to traži vjerovatno i određene korekcije u našem pravnom sistemu. Prije svega mislim u zakonu o eksproprijaciji zemljišta kada se prepozna neki javni interes, eksproprijacija će se definisati u skladu sa pravičnom naknadom, uvesti izvođač u radove, a sve ostalo što je tema ostala po pitanju naknada nek se rešava u redovnom postupku, ali ne smije i ne može da trpi javni interes. Probleme në mos sarnimin e rrugëve para sezonit veror, si nga ana e Cedis, ashtu edhe nga vetë komuna, kanë edhe qytetarët të cilët janë të revoltuar në gjendjet që mbretron në shpicin e sezonit turistik. Stanje na putevima je mnogo loše, mnogo nema higijena, nema putevi, nema ništa. Krave po puteva, nikakvih kontrola nema. Evo šta su uradili, ovo su uradili još pre 2 mjeseca, iskopali demek da struje ima, svaki dan struja nestaje, gosti se žale i evo na šta to sve liči. Ovo nema ni u jednoj normalnoj državi što ima u našoj Crnoj Gori. E, to je stanje na našim putevima, a tražimo turiste, tražimo sve, svaki dan povećavaju poreze, svaki dan prave druga zona, treća zona, svaki dan 20% su sade na imovinu povećali poreze, pa je ovo taj porez i zašto mi plaćamo i dajemo pare. Evo vidite kako je stanje šta je. I zbog ovoga i gužve se pravi i kolone i sve. Da li to neko namjerno radi da bi ovaj Ulcin propao ili šta je, ni mi meštani Ulcinja zbilja ne znamo. Vi ste Ulcinjanin? Jeste Ulcinjanin, ovdje sam prijavljen, ovdje živim već 13 godina sa porodicom i s familijom. Me ndërtimin e në stacionit Ulcin i Ri, rrethtrimi e 73 konsumator nga zona Pinjeshit, Mahallës së Re, Meterizit, Ranës, Qytetit të Vjetër, si dhe hotelet Albatros Mediterran dhe Holegro,
do të kenë përmirësim të drejtë për drejtë në cilësinë e furnizimit me energji elektrike.